Nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Radio Televizionin Adrianet. Zgjedhjet lokale po afrojnë. Janë me 21 qershor dhe kuptohet partitë politike, koalicionet kanë filluar të ngrohin motorët, të bëjnë përgatitjet e para. Dikush ka dhënë edhe propozimet për ndonjë kandidat të mundshëm. Ndërkohë që nga ana tjetër, ndarja e re territoriale e Shqipërisë ka krijuar një fushë të re loje, le të themi, përball forcave politike dhe përball koalicioneve. Megjithatë, unë sonte filloj një cikël të ri emisionesh me titullin Zgjedhjet Vendore 2015. Një cikël emisionesh ku ne shkall-shkall do të trajtojmë qoftë situatën para zgjedhore si që jemi në këto momente, qoftë edhe platformat e partive politike, platformat e kandidatëve, si që afrohen dhe ditët sa më pranë datës së zgjedhjeve, ku edhe njerëzit votuesit të jenë sa më të qartë për vendimin që do të marrin, për votën që do të hedhin. Gjithsesi, le ta fillojmë këtë emision të parë dhe unë të ftuar sonte kam tre gazetarë me cilët do të diskutojmë situatën, le të themi preludin e kësaj situate zgjedhore, kësaj fushate që po afrohen. Kam të ftuar zotin Artur Korriku. Artur, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Zotin Basir Çollaku, Basir, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Faleminderit profesor. Si dhe zotin Llambi Kallço, Llambi, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Së bashku me tre gazetarët, siç e thash, do të diskutojmë këtë situatë parazgjedhore, ku janë forcat politike, ku është kuadri ligjor, ndarja e re elektorale si do të ndikojë në këtë fushatë që po afron. Le ta nisim pa humbur kohë dhe unë dua të pyes Arturin, meqë e kam dhe më afër. Artur, si është situata, le të themi, po ja vëmë emrin situata para zgjedhore, me që nuk jemi aq afër sa mund ta quajmë fushatë zgjedhore, po si është kjo situatë? Ku janë partitë politike ose le të themi ku janë koalicionet përball zgjedhjeve që po afrojnë? Fushata ndjehet, nuk është më në distancë, siç kemi folur para vitit 3, pa e ndajmë me këtë periudhë, para vitit 3 dhe pas vitit 3, pra para vitit që iku dhe 2015 që jemi aktualisht, që përkon edhe me zgjedhjet vendore. Tashmë situata zgjedhore është ndjeshme në kampet politike, para në partitë politike, është e prekshme dhe vetë zhvillimet politike që ndodhin, lidhen direkt me zgjedhjet që vinë në muajin qershor. Tashmë guzhinat politike janë bërë gati dhe po bën kalkulimet e para që kanë të bëjnë me ndarjen e bashkive. Kemi 61 bashki në shkallë republike, nuk kemi më komuna si që ka qenë vërpara, në gjitha bashkit pra janë njësuar, dhe që partit tashmë janë fazën që po përcaktojnë aleancat. Aleancët janë ato që ishin në fushatën politike, zgjedhjeve politike në 2013, nuk kemi në informacion se do ketë zhvendosje forcash politike të qëndësishme nga njërin kam tjetërin, të pak të ndërit e shikjën e përflasim, po analizojmë, dhe partit po meren me kalkulimet, me ndarjet, dhe me evidente kjo është tek kampi i majt, ku koalicioni i majt është një koalicion që ka dy parti të mëdhaja në qendër dhe pastaj partitë satelitet vogla. Ndërkohë që ndryshe është situata në kampin e djathtë ku është Partia Demokratike lider i madh dhe që tjerët pastaj janë shtojca. Kurse këtu ndryshon, këtu është LSI-a, një që përbën një pjesë të madhe të majtës dhe që jemi në fazën kur Partia Socialiste dhe LSI-a kanë tre mërkura rresht që mlidhen krerët, pra Edi Rama me Ilir Medën, sot ka qenë takimi i tretë për të përcaktuar zonat, bashkisë si do ndalë, sepse në numër tashmë e majta i ka ndarë, janë 1/3 i merë LSI-a dhe 2/3 Partia Socialiste dhe nuk di në sektor të vogë dhe pastaj, dhe këtu është edhe situata mendojnë tek emrat. Ndërko, pra këtu jemi, në këtë fazë jemi, akoma ende nuk janë përcaktuar. Partia Socialiste ka dhënë sinjalin që nuk dëshiron që një pjesë mirë kandidaturave të kryetarëve të bashkisëve ekzistuese t'i rikandidojë. Kjo u pa dhe me konferencën për shtyp ku dha dorëheqjen kryetari i bashkisë Pogradecit. Ndoshta do ta prekim. Ndërkohë që kemi një proces të hapur dje për kryetarin e bashkisë Gjirokastrës për leje ndërtimi me probleme, pra që duket se
një proces i tillë e venit një figurë sidomos në prag zgjedhjeve. Kemi një kryetar bashkie si Vlorës që edhe mendja më fantazi nuk parashikon më njëri kandidim, pra kemi të kemi emra të ri ekip, pra një ekip me emra të ri, sepse detyron dhe vetë kohë, ndërkohë që thirrje indirekte i është bërë këtyre të tjerëve që ende si ka dalë emri për problemet siç është kryetari i bashkisë Beratit, kryetari i bashkisë Fierit, ndonjë tjetër që kryetari i bashkisë Elbasanit që kanë disa mandate dhe që duket se kryesia e partisë sasi nuk po i ka për hosh, pra kërkon të dalë me emra të ri. Dursi? Ndërkohë Dursi akoma partia jo lëvizë djatha, ka lëvizë goxhaj djatha. Në qoftë se deri para disa ditëve kemi përmendur emrin e një personi që u dha nga partitë aleate, që është emri Agrondukës, ndërkohë që kanë dalë emra të tjerë në skenë, siç është Ardian Muka, siç është Shoerbi Lykbashi, pastaj janë tjetër gjë se deklaratat e këtyre pas po Grita Duma, e tjerë emra që tash për momentin ndoshta edhe nuk më vijnë, po që ka emra, ka një inflacion emrash, të hedhur në tregun mediatik, të hedhur edhe në bursën politike të Tiranës, për t'i ndigjuar Tirana, të cilët janë ofruar për të kandiduar si për bashkinë e Durrës, një nga bashkit kryesore, për të mos thënë edhe më rëndësishme se kryeqytetit ndoshta për vetë atë që bërë. Të marrë edhe një mendim nga Basiri. Basir, si e shikoni këtë situatë? Duket sikur partit janë, ose janë futur, le të themi, në procesin zgjedhor, por duket sikur koalicioni i majt dhe koalicioni i djathtë apo Partia Socialiste dhe Partia Demokratike po veprojnë disi në mënyra të ndryshme, ndoshta edhe nga fakti që njëra është në shtet dhe tjetra është në opozitë. Dikush sulmon kandidatët e vet, ndërkohë që Partia Demokratike akoma nuk ka gjetur kandidatët e vet. Zgjedhjet, le të themi, pothuajse kanë nisur. Ne jemi rreth 84 apo 85 ditë nga data zgjedhore dhe në të dy kampet, në dy krahat politik kemi shenjat të qarta që kanë nisur presionit, trysnit, pra loja politike e kanë ndezur motorët, temperatura nuk është shumë nxehtë, por le të themi e vakët, ka filluar të ngrihet. Majtas kemi dy parti të papërfshirë në qeverisje, pra është Demokracia Sociale, zotit Milo, dhe Socialdemokratë, zotit Gjinushi, që kanë nisur prej kësa jave të flasin për marrëveshjen e parrespektuar 23 qershorit nga Partia Socialiste, pra nga kampi qeverisës, dhe kjo është një lloj, le të themi, sinjali për të negociuar se ç'do të ndodhë, rikompozuar, për të riformatuar se ku do të jemi, siç tha zoti Mil, ne mund të jemi edhe opozitë. Është një lloj presioni që shih zoti Trama, megjithëse duhet parë pesha specifike këtyre partive, sa votat, sa mbështetësit, duke qenë se këto dy vjet kanë qenë dhe pa pushtetë të dy parti, nuk besoj se dashuria e zjarrit politike ka mbajtur elektoratin e tyre aq lart sa që vetë pretendojnë kryetarët e këtyre partive. Do të thotë që ka dhe një ngjarje të re, është IMKT-ja. Nduket si subjekt politik nga Instituti i Mbrojtjes Kombëtare të Territorit. Është përfshirje e pastër në lojën politike. Si mund të kujtohet më pak se 3 muaj para zgjedhjeve, ky është institucion, apo kjo qeverisë le të themi, edhe nëse institucioni është i kryuar më vonë, është formatuar më vonë. Qeverisja ka pasur informacionin, mos themi për 2 muaj, 3 muaj, 6 muaj, po pas një viti, për të gjithë njësit vendore, qeverisës gjithë bashkit, dhe kryesisht kemi atë shigjetat në qarqet e mëdha. Unë do të thoja kjo është një lloj supa, po një lloj para përgatitje për të bërë të njëjtën gjë edhe në bashkinë e Tiranës, nëse kandidon zoti Bashë. Pra, është një tentativë e majorancës për të pasur një gurë tjetër, si thosh për të pasur një çështje penale në të kandidimit të mundshëm, megjithëse unë personalisht mendoj që zoti Basha duhet të kandidojë për kryeministër dhe jo për kryetar bashkie. Pra kjo duhet të jetë oferta e zotit Basha për Partinë Demokratike. Dhe kjo është lëvizjet në kampin e majt janë të dirigjuara qartë. Zoti Rama dhe zoti Meta, nëse ata bien dakord se cilët do të jenë qarqet që do marrin, sepse do të themi diçka. 61 kryetar bashkisë të gjithë Shqipërinë, 140 deputetë. Ka një lloj pragmatizmi politik. Do të nga këto bisedat tona me kolegët do të themi që ka disa deputetë që e mendojnë lënë mandatit e drejt. E vajtet kryetar bashkie thonë më mirë i parin katun tani se po kam përshtypjen që nuk është më katun, është bërë një sa i katun i madh, se sa diku në mes në autobus. Që ta korra dha stulesh as të flasësh.
në këtë, kjo është një vogël që po zihen jo pak. Duhet të themi që loja majtas është pak jo qëllim mirë në raportin edhe politik edhe ligjor, sepse të siç rasti me rastin me zotin Gjika, me zotin Bime, dhe ka një shkoputje tektonike kalohet në libër. Bon nam edhe në libër që nuk besoj absolutisht se është kështu, por shifet luajn grupet politike ngaherë flirtojnë edhe majtas djathas nëse kanë interesa të caktuara. Nuk pyesin të djathat për interesin, grupet caktuara flas, ë? I çojnë një selam apo një haber aty atje në pushtet e thotë bëj edhe këti këtej antona një sprucë, bëj pjesë edhe këtë se na duhet. Ndërsa në kamerën e djathtë të thoya që gjërat janë më të mbledhura, më të ngjeshura për arrestuar rastin e Durrësit ku zoti Bediu pa u konfirmuar qëndrimin zyrtar i Partisë Demokratike, që unë mendoj që PD-ja ka edhe potencialet, edhe kandidatet, edhe emrat, por edhe elektoratin që meriton të ketë një emër të saj për ta provuar në mbështetjen dhe në votim. Partia Demokratike thjesht ka një dëshmi të cilën duhet ta ruaj deri në fund. Nëse nëpërmjet opozitarizmit të saj dy vjeçar ka mundur që Brukseli të bindet që dy subjektet e mëdha, pra majorancë opozit të firmosin dekriminalizimin e politikës, zëtë kuvendit, kjo armë duhet të, me gjithse flitet për zgjedhjet parlamentare, unë them që kjo duhet të kjetë në vëmendje edhe për zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Është domosdoshmëri, se ne mund të vëmë një barierë për të mos shkuar në parlamentin 2017 kriminal apo bandit. Por nëse ne mundsojmë 10, 15 apo 20 të tillë, kërë bashkjak, ata janë në një fuqi të tillë me një kosto politike se zërse nuk është e dobishme ajo që do të bësh me 21 qershor me 2017. Kështu që përplasjet mes grupeve, mes emrave, edhe diçka tjetër dua të them për ta mbyllur se sa zgjasim, është nuk duhet të ndodhë si në zgjedhje parlamentare. Ku kryetarët e partive të marrin një listë dhe shkruajnë 61 emra dhe ja shpërndajnë kryesive, forumeve dhe thonë këta janë, ju zihuni, bëni çfarë doni, u vendos. Llambi, kuptohet që ka një lloj ndjeshmërie, pra nuk mund të themi që fushata s'ka filluar, mund mos ketë filluar zyrtarisht, ama ka filluar. Por në këndvështrimin tënd si gazetar, me sa shikon, le të themi, zhvillimet brenda partive politike apo koalicioneve, dua një mendim rreth këtyre zhvillimeve, por duke e parë pak edhe nga një këndvështrim tjetër. Nisur nga këto zhvillime, si mendon ti që kandidatët do të dalin? A do të jenë kandidatë që do të dalin si potenciale nga qytetet ose nga bashkitë, le të themi, dhe do të hyjnë në garë për t'i drejtuar këto bashki, apo do jenë kandidatë që do të jenë kandidatët e partive? Dalin të puna e listës që përmendi Basiri, që tha një listë me 61 emra dhe vrisni veten. Është, në fakt është një pyetje interesante sepse është edhe thelpsore, sepse ka të bëjë me cilësinë dhe cilësin e përfaqësuesve që do të jenë. Mendoj që ka një tendencë, sidomos nga ana e Partisë Socialiste, për të zgjedhur njerëz të cilët janë të besueshëm. Fakti i veprimeve të fundit të zotit Rama, i cili vetëm me çështjen e 3 mandateve, për mendimin tim është dhe një tentativë për të kontrolluar mirë pushtetet vendore, për të kontrolluar pasi e ka bërë këtë gjë me qeverinë, me emrat e ri që futi, por dhe me emrat e besueshëm. Me emrat e besueshëm, ai tashmë kërkon që të kontrollojë. Dhe kjo mund të shikohet në dy aspekte, në dy aspekte. Nëse këto emra do të jenë emra cilësorë, atëherë kjo është gjë pozitive, sepse personalisht un kam qenë për këtë ndarjen territoriale. Por nëse kjo ndarje territoriale funksionon përmes parametrave të ndershëm politik. Pse? Sepse ana e mirë e kësaj ndarje territoriale ishte fakti që tashmë nuk do kenë mundësi që këto krye komunarët pa i parëgjikuar gjithë, po një pjesë e tyre, këto të fortët e katundeve, të fitojnë me gjitha mënyrat, të menaxhojnë zonat rëndësishme turistike apo jo, të ndajnë ato tokat sikur i kanë pasur tokat e baballarëve, të bëjnë zulume dhe të përpajsojnë dyra politike cilat i kanë ndryshuar si kamelonët. Elementi dytë, zoti Rama do të largoj krye bashkiakët të cilët kanë 3 mandate. Nga pikpamja e përgjithshme, nuk ka asgjë të keqe, dhe Amerika për shembull nuk po flas për shtetin vendor, por për atë presidencial, i ka këtë rregull dhe nga pikpamja parimore qendror. Por çështja është që për mendimin tim ka një tentativë për të
për të dërguar persona të besueshëm. Natyrisht kjo do vërtetuar, pasi janë dhe shumë elementë të tjerë në lojë. Kurse tek brenda të kampit djathtë e shikoj pak më ndryshe situatën, ka një lojë, mendoj që PD-ja, paktën kështu mendoj, ka reflektuar në lidhje me emrin, në lidhje me çështjen e emrave dhe figurave përfaqësuese, pasi është djegur nga ky fakt. Mm-hmm. Është djegur nga ky fakt dhe besoj që po përmend rastin. Kjo mund të jetë arsye që nga Partia Demokratike nuk kanë dalë emra. Nuk kanë dalë emra sepse ka goxha rraj dhe rraj kurdim rraj devadhje, sepse është djegur nga kjo mos harrojmë humbi kavajën. Mos harrojmë ka humbur bashki përfshirë dhe Durrësin që ka humbur me rezultate të thellë në zonat të cilat i ka pasur bastione. Dhe një nga elementet përveç konsumit të përgjithshëm qeverit ka qenë dhe emri i figurave përfaqësuese. Pra është një moment delikat për Partinë Demokratike, është një element shumë delikat. Për sa i përket çështjes asaj që përmendet dhe Turi, çështjes që tek PS-ja ka dy forca të mëdha politike të cilat do të ndajnë pjesën e Luanit. Natyrisht PS-ja do të ketë atë pjesën më të madhe, por mendoj që tek e djathta rasti Durrësit përbën një rast të veçantë pasi nuk mendoj se është një çështje që ka dalur thjesht rastësisht nga një deklaratë e Zotit Mediu, nga një tentativë për një përfaqësim të shpejtë. Kam mendimin që ka grupe brenda PD-s që e mbështesin kandidaturën e Zotit Duka në aspektin pragmatist. Por gjithsesi kjo mbetet për të mbështetje underground apo mbështetje publike? Underground, sepse publike akoma nuk kemi, derisa s'kemi një qendrim zyrtar. Por underground do thotë nuk e shohin kamera sepse qytetarët kanë parë. Qartë, ka një lloj publiciteti në farmë. Atëre ka një lloj sepse unë shikoj dhe reagimin që ka bërë PD-ja në lidhje me këtë çështje, ka qenë një reagim i moderuar, shumë i kujdesshëm nga ajo që mund të pritej. Jo, ka qenë profesional. Gjithsesi, kjo është optika ime. Mendoj që kjo do jetë, domethënë, ka të bëjë me një lloj pragmatizmi që është futur brenda PD-s. Gjithsesi janë dhe emra tjerë që përmendën, që natyrisht mendoj që do ketë një rast i Durrësit, është rast i veçantë në përzgjedhjet që ka Partia Demokratike. Gjithsesi mbetet për të parë. Unë flasim për fushatën zgjedhore, ama për aq kohë sa nuk ka filluar, le të themi ligjërisht, ajo përballje. Gjithë veprime politike në funksion të asaj fushate janë aktualisht. Për aq kohë sa nuk ka filluar një lloj përballje midis partive apo platformave apo kandidatëve me elektoratin, ne do të përqendrohemi, le të themi, tek diskutimi i kësaj pjesës i partive. Vërehen shenja që brenda forcave politike në mos ka filluar, po do të fillojë ky debati i brendshëm, ky proces i brendshëm për zgjedhës, propozues, për zgjedhës, debatues, për të ardhë tek kandidati Artur, si e shikon, qoftë kampin e majt, qoftë kampin e djathtë, domthonë, ose qoftë Partinë Socialiste, qoftë Partinë Demokratike, sepse tani këto dyja janë emrat, domthonë, përtej gjithë dëshirave që mund të kenë forcat e tjera politike. Shikoj, ky është problemi më i vështirë. Mm-hmm. Pra, sepse po flasim për zgjedhjen vitin 2015. Kemi gati një çarek shekulli demokracie. Dhe nga zgjedhje në zgjedhje, edhe niveli elektoratit është rritur shumë. Edhe kërkesa është rritur shumë. Pra nuk mund të abuzosh me figurat konsumuara, me figura jo kredibël, edhe t'ja sugjerosh njerëzve. Pra, po t'i vesh re, t'i kthesh, bësh retrospektive, në 2011 kishte një nivel X të elektoratit, sot ky nivel është shumë më lartë. Pra, këtë ndjen biseda, ndjen kërkesa, ndjen... Nuk është më i popull që kishtë të ndara me thik ideologjit në 1991, 1992, 1993, dhe në 2000, për theme, më mrava. Sot kërkojnë shumë punë, kërkojnë shërbime, kërkojnë që partit, pra, administratat që dalin ma zgjedhjeve si qendrore dhe këto vendore, të jenë funksion qytetare, të jenë funksionale, mos jenë... Të distancuara nga hallet. Pra, këtu është dhe probleme. Pra, partijet janë në momentin e më të vështirë për të përzgjedhë ekipet, për të përzgjedhë emrat. Dhe kjo, në bazë të statuteve, ato duhet dalin nga baza. Pra, është baza
që propozon janë këto organizatat e partisë, tash dikush i quhen grup seksione, dikush me një emër tjetër, organizata partie, po po ajo është me fjalë thelbi, por mendoj që janë vetë bordet e partive, pra ato kryesitë ngushta, ato të dy forcave politike që i kanë hyrë tashmë kësaj. Ata janë ato që testojnë edhe bursën politike, testojnë humorin e popullit dhe hedhin emra pas emrash. Për shembull, siç ndodhi me Partinë Demokratike, pasi u lançuan një emër, u lançuan disa më përpara dhe ato tash janë në testim të emra. Dhe dikush ka kush ditë vjelit bëj testime, bëj sondazhe, mbledh edhe rezultatin më mirë. Në këtë fazë janë me fjalë forcat politike. Unë mendoj kështu që në kësaj radhe mund të kemi surpriza. Në qoftë se për shembull deri për zgjedhjen e Syriza. E di pse nuk kam për Syrizën, se Syriza ishte një risi, pra ishte një formacion i ri politik që u shtu skakjerës politike greke. Pra gjithse Greqia kishte dy forcat mëdhaja dhe partisë satelite, u shtu një forcë tjetër e re madhe dhe që mendohet se do të ketë edhe një reflektim edhe në vendet e tjera rajonin, problematika, po të njashtë. Nuk po shohim gjë me përjashtim të Kosovës, si po ta quajmë vetë vendosjen një Syri, sepse ajo vetë vendosja më duket në program të majtë, mua nga mënyra se si çfarë kërkon, por megjithatë është shpejt për të bërë krahasime të tilla. Kurse këtu un po them që ndoshta kësaj radhe për të shkuar çik dha sa që tha Basiri që mund të kemi kandidat nga qendra për kryetar bashkish. Ky është një eksperiencë që bota e ka prej kohësh, Italia që kemi afër, Anglia po të tjerë që i marrin ministra, deputet që janë nga banorët e këtij vendi, po që për shkak kemi rastin e kryetarit bashkisë Torinos, Fasinos. Për shkak që është menaxher, ministri i jashtëm i qeverisë majt, sot është kryetari i bashkisë Torinos. Mos para nuk është më ajo. Që themi neve që duhet të jetë banor i hershëm autokton ose të ketë paktën kaq vjet, jo, mund të kemi edhe të tillë. Për shkak nëse për shkak themi që kemi një mungesë figurash për shembull, ose nuk i shkojmë për hosh këto figura, nuk janë promovu figura, pra kemi vetëm figura të vjetra të promovuara dhe figura të reja nuk kemi. Mos ta vit çudi që në disa bashki mund të importohen. Jo, ka kap një element shumë të rëndësishëm turë, sepse çfarë ka ndodhur, njerëz që kanë ardhur nga zonat autokton, janë përgjithësi po ka pasur të tillë, dhe kanë qenë ato që kanë menaxhuar në mënyrën më të keqe të mundshme, domethënë që kanë shkatruar territoret. Dhe ky nuk është kë belaxhimi, ka të bëjë radh parë me personalitetin, me aftësinë profesionale dhe me pasionin dhe përkushtimin që ka ai njeriu për drejtuar. Dhe nëse ky element futet, unë jam pak skeptik në këtë drejtim. Jo, unë mendoj po dohet një hap përpara për menaxhimin. Kemi një gjuhë që mund të shkojë për shembull kryetar bashkie, kandidat për kryetar bashkie në Vlorë, Samir Tahir për shembull. Tash mund mos shkoj sa i miri, drejt. Por ideja është hedh që mund të shkoj një sa i miri. Mund të ketë të tillë, mund të shkoj një sa i miri. Mund të shkoj në një qytet tjetër, ku do të ketë probleme ajo që thot, pra nuk të qëllohet emri. Ama si fenomen qëndron. Sepse unë di këtë që Edi Rama për shembull, që është udhëheqësi i partisë pushtet, është mjeshtri i sondazheve. Pra kur nuk hynë në për zgjedhje, pa bërë sondajet herë pasershme. Po të thëmë, jëtë për muajshme, për gjdo 2-3 muaj sondajet për të pa në qytetet veçanta. Sondajet një non-stop? Non-stop. Për shumë që X-i në, po të thëmë, në Elbasan, ose në Fierë. Gëzonë apo nuk gëzonë? Gëzonë apo nuk gëzonë. Kakë, hedhë një emër. Sa testohet ky emër i ri që merr, nuk ashtu. Atëherë hedh një emër nga qendra. Edhe shef, e pranon apo s'e pranon? Edhe mendoj që mund të kemi edhe të tillë, dhe që them që ka për të ndodhur diçka e tillë, sepse është bërë shumë pak, dhe kjo është mëkat i partive të mëdha që drejtojnë jetën politike dhe ekonomike administrative të Shqipërisë, dy partive të mëdha, forcave që 25 vjet jetë që kanë, nuk kanë institute pranë partive që të merë me studimet vazhdushme, me projekcione të zhvillimeve, etjere, dhe kjo të kenë dhe detyrën për të promovu elementet e rinjë të partive, figurat e reja, sepse gjithmonë ngelemi ke figurat vjetra, gjithmonë, dhe shumë rallë
shohim që hyn të rinj, me vjetër, ato që hyn çajnë me shumë vështirësi, sepse ekipi i të vjetërve është konservator dhe nuk lejon. Dhe me zorr çajnë. Dhe fakte këtë pjesë zoti Rama po luan, e ka luajtur dhe po luan, domethënë fut njerëz besueshëm, njerëzit e vet, por isha përpiqet njerëz, jo, përpiqet i fus në zona ku nuk njihen, nuk janë të konsumuar, sepse kjo pjesë është shumë e rëndësishme. Të dyja pak. Dhe gjithsesi, mendoj që te kjo pjesë PS-së ka qenë një hap para PD-s. Nëse PD-ja do ta bëjë mirë këtë pjesë, por gjithsesi duke pasur edhe pjesën e moralit brenda, mendoj që PD-ja i ka shanse të fillojë. Si e shikon këtë pjesën brenda partive, le të themi, përpjekjet e veçanta që bën secila parti për të ardhur tek emrat e kandidatëve. Dua të, unë kuptoj partinë socialiste, e cila po bën këtë, duket më shumë se CPR, veprimet e Ramës. Por, në anë tjetër, kemi partinë demokratike e cila u ristrukturua. Të dyja partitë, si kur po bëjnë... Unë shoh një udhkryq politik shumë interesant, pra këtë përballje e shoh, sa është konsumuar majoranca dhe sa është rikuperuar opozita. Pra, sa ka ndërruar opozita nga 2013 pas Kosovës që e mori, sigurisht me vot dhe sa ka mundur të bëj gati një ekip të ri, një staf të ri, që të kërkoj shqiptarë misë një qërëshorë në të zgjedhje, që as të qëfar kam bërë, kam paguar, por tani unë kam një alternativ, kam një projekt me disa njerës të cilët nuk janë as prodhues dhe as konsumues të Kosovës dhe viteve të qeverisjes. Në kraun tjetër, tek majoranca, ka një problem, sa është konsumuar majoranca nga 2013 dhe në mësot, ka pas akuza, sigur që opozita këtë pun ka, por disa nga akuza ka qenë konkrete, disa kanë qenë konkrete, me emra, me dokumentacion për katës, dhe kemi kësaj i shtot edhe fakti që vetë majoranca, jo vetëm në emër të luftës kundër korupcionit, por edhe të asaj të luftës së brëndshme politike, ka nisur të akuzoj edhe sepse kryebashkiatë e qytetet të mëdha janë personazhe me profilet të lartë politikë. Njëkohësisht nuk janë thjesht individ që partia i ka vonë të drejtoj njësi të saktuar vendore, por janë edhe me ekipe politike, janë edhe me elektorat, janë edhe me stafë, janë edhe njërë. Në ndonjë rast, për shembull, janë që drejtojnë dhe degët e de facto degët e partive. Mund të jenë fraksione në këto qytete, mund të jenë grupazhe në këto qytete, por do të thotë që këto akuzat opozitës për korrupsion, nëse ushtojmë edhe dëshmin e vetë qeverisë ndaj të zgjedhurve të saj, se kjo i akuzon për korrupsion, nëse akuzon kryebashkiakun e Vlorës, të Gjirokastrës, apo tjetër kë kemi, ka një akuzë konkrete të qeverisë për të zgjedhur të saj vendorë, që janë pra këto kryebashkiak e qyteve të mëdha, të cilët, ajo po ju thotë, ju keni një farë mënyre, keni bërë shkelje, keni shkelur ligjë, keni vjedhur. Drejt. Keni bërë para nga parat publike. Kjo, duke e mbivendosu me akuzën opozitës, vim një moment që, sikur ne do të besojmë që opozita ka drejt, se këta vetë po thonë që ta tanët po vjedhin. Dhe në perceptimin elektoral, duke marë edhe masat drastike, radikale të qeverisës për energjin, për inukun, ku me procedurë, ku pa procedurë, krijon një klim e cila do të vijë duke u ndezur edhe për faktin se e komisioni sapo krijuar parlamentar për dekriminalizimin, mund duket si një vatra zjarre e krijuar Kastili për zgjedhjet. Do kemi hendje, bredhje, akuzash, mund të digjit pa u pjekur, kjo është problemi. Dhe mund të është një fabrik që do të prodhoj akuzat të reja. Se sa do të jenë të argumentuara, të provuara, që mbet se komisionet janë laboratorët më të suksesshme për dështuar. Komisionet parlamentare. Nuk marrim në arkivin e komisionet parlamentare, nëse ne ndalim në një vend, që themi, po, këtu kanë pas drejt, kanë pas sukses, kanë quar një qështje në prokurori, prokuroria në gjukatë, dhe gjukatë është prehur me vendim, që ajo që farë prodhua nga komisionet parlamentare, pas ka qenë një hetim i mirëfit, ligjor dhe kemi gjetur fajtorët, këtu i shoftë të, por, në këtë drejtim, unë besoj që emrat, pra, morali për balë korupcionit, krimit, duhet vinë me një qasë kur nuk duhet që zjedhësi të presin datë në zjedhësi datë rogësh. Së të presin që shkojnë këta se i menet e parave shpërndajnë të 50.000 lekshët, gjysë ma njëzë e bënë tapë një dy ditë, marojnë lekët të hënën e thotë, edhe pyesin njëri tjeti kushë, kjo kemi zgjedhur, as vetë se din kjo ka votuar. Pra, nëse shkojnë në këtë udhë që është shkelur jo pak herë nga politika shqiptare, atërë, në që të bëjmë, nuk do prodhëm që tjetër, vetëm se
përsëri vartës e njerëzve që kanë paguar, para të cilët nuk besojmë se është e pastër, një para e pastër nuk hidhet kështu rrugëve e drejt. Për të shtruar rrugët, kemi betonin akoma pa shtruar, apo ti shtrojmë herë me asfalt, pastaj me para. Prandaj them që nëse dy partitë do ta shndrojnë 21 qershorin si një garë mes me përburimet njerëzore sa më cilësore, qof nga bota e menaxhimit, mund të jenë edhe biznesmen. Kjo është krejt normale, se bota e biznesit le të jetë edhe është vjen nga menaxhimi. E drejtë. Dhe në këtë drejtë ka një lloj aftësie për të dëshmuar dhe ka provuar se ditë prodhoi dhe të bëjë diçka. Por tani që territori vetëm është zgjeruar në çdo bashki, mos ta shohë si një parcelë private, ku sa apo të nguli vulën ditën e hënë, të martën, të kapë listën e tendrave, edhe të fillojë shpërndarja e bereqeteve pasjedhore. Unë mendoj që, për të vazhduar idenë e Bastriut, mendoj që me këtë ndarje territoriale është mundësia më e mirë për të zgjedhur njerëz profesionist, ashtu si edhe është mundësia më e keqe, dhe mos ndodhë këshu, që të zgjidhe njerëz cilët t'jenë disa diktator, apo kryepleqë të mëdhe cilët mund të menaxhojnë keq këtë territor dhe mund ta përdore. Tju të t'jap një shembull dhe të nxis le të themi mendimin. Ishim tek procesi që ndodh brenda partive politike, procesi i cili duhet ndodh natyrshëm kam përshtypjen për të ardhur tek kandidati i cili një do të jetë. Qartë. Nga ana tjetër kemi shembullin e Durrësit. Durrësi është një bashki, pavarësisht se me 21 qershor do të ketë një sipërfaqe ndryshe nga kjo që e ka sot, po fenomeni ose le të themi rasti është i tillë që Partia Demokratike si forcë e djathtë e ka humbur garën për kryetar të bashkisë së Durrësit disa herë radhazi. Dhe po ta vëmë këtë humbje, po të vëmë këtë rast përballë mënyrës se si partitë politike zgjedhin kandidatët, çfarë përfundimi na del? Don, si reagojnë qytetarët përkundrejt këtij procesi që forcat politike bëjnë dhe përkundrejt pastaj edhe emrit që përzgjedhin. Duke u referuar ndoshta edhe Durrësit se Partinë Demokratike kemi që e ka humbur 3 herë radhazi, 4 herë. Don, ka një unë nuk po them që të gjithë kandidatët e kanë humbur për një dëshirë. Po thonë që nuk e ka fituar PS-u, por ka humbur PD-ja. Po pse jo? Pse këtë sqarim desha të bëj tani në fund. Ndoshta jo të gjithë kandidatët e kanë humbur për të njëjtën arsye, por ama kanë humbur të gjithë. Dhe një gjë duhet të jetë këtu që nuk ka funksionuar në këtë procesin për zgjedhës të kandidatit. Unë kam thënë dhe më parë, rasti Durrësit ndoshta është pak rast. Ndoshta mund mos përqendrohemi, ne le të përqendrohemi këtu sepse ne jemi te televizioni Durrësit dhe publiku më shumë interes ka te kjo pjesa e politikës vogël që ose megjithëse do ta quaj politikë vogël se Durrësi qytet shumë i rëndësishëm, mendoj që në të dy zgjedhjet ka pasur specifika të caktuara, por unë më tepër humbjen e Durrësit e kam parë si një lojë të dobët politikisht të PD-s, se sa një fitore të PS-s, të paktën në mandatin e dytë, ku zoti Dako ka ditur të përdorë në mënyrën maksimale të gjithë llojet e burimeve dhe të arrijë këtë fitore, pavarësisht dhe elementi tjerë që kanë bënë me konsumin. I bie që në atë proces për zgjedhës të kandidatit, Partia Socialiste ka qenë shumë eficiente se sa Partia Demokratike. Jo vetëm kjo, sepse unë kapem të dy indikatorë, kapem të zona tilla si zona e plajit dhe shkozetit, janë qenë zona bastionet PD-së. Por, Zoti Dako ka ditur që edhe nga pikpamja pragmatiste, flas për sidomos në zgjedhjet e mandatit dytë, të depërtoi në zonat ku nuk janë prekurët, ndërtoi ato rrugicat e vogla, pavarësisht se një pjesë mund të jenë dhe lustrime, të depërtoi atje ku janë edhe votat më të mëdha. Pra ka ditur të lëviz sakt për sa i përket edhe investimit. Po ta shikosh me kujdes, edhe në këto zgjedhje Zoti Dako pjesën dërmuese të investimeve i ka përqendruar në pjesën para zgjedhjeve. Po të shikosh, po bën investime, qendra, rruga e Vilës,
investime të tjera, pra sepse është ai imazhi i prekshëm, ajo ndryrje fundit pavarësisht se edhe qytetarët do kanë kohën e tyre për të reflektuar, pasi kanë parë gjëra që ndoshta kanë dhe ato rezervat e veta. Dhe mendoj te kjo pjesë Partia Demokratike nuk ka një shans të madh në këtë zgjedhje. Ka një shans të madh në këtë zgjedhje, nëse do të bëj lëvizjet e duhura, nëse do gjej kandidatin e duhur, nëse do të punoj jo në mënyrë sipërfaqësore, jo në mënyrë të bujshme, por në terren, siç punon Partia Socialiste, është mjeshtre e terrenit. Nëse do punoj në terren, atëre i ka shans. Nuk është drejt, po nuk kërkoj drejt. Po nuk është vetëm çështje e terrenit, do thoya. Po ta marrim në më kompleks, atë që ne po diskutojmë. Unë thoj që përveç efekteve të pushtetit të mandatit të mëparshëm të zotit Dago në Durrës, apo edhe të kryebashkiakëve të tjerë, unë lezoj dy element të tjerë. Kemi një situatë rendi të sigurie vërtet të acaruar, të përshqetësuese, për çdo qytetar jashtë çdo lloj bitje. Tritoli është bërë tritolin tonë të përditshëm, falë në Zot. Një ditë po, një ditë jo. Pra, një ditë që nuk kërcet në gjë, themi çfarë ka ndodhur. Unë e shoh këtë të bashkangjitur edhe me rastet e emrimeve në administratë, në postë të larta drejtuesi, drejtor, të njerëzve të cilët kanë precedent penal të trafiqeve, të drogës, prostitucionit, të abuzimeve me paranë publike. Nëse këto dy elemente i gëshëtojmë, unë vit të kakuza hershme se në zgjedhjet e 23 qershorit të 2013 janë përdorur para të pista, para të krimit. Dhe nëse këto para krimi nuk shpërblehen me pushtet se një marrëveshje e heshtur mes atyre që e kanë nënshkruar, kuptohet, pa firmë. Atëherë, ai që ka paguar në ato vit të zorshëm, në ato ditë të nxehtë, kërkon shpërblimin. Nëse ky shpërblim nuk i jepet, me metoda sigurisht, shpërblimi është të para, tendra, bereqete, poste drejtuese, nëse ky shpërblim nuk i jepet, atëherë do të kërcënoj, do të kanos. Sepse kemi pasur disa raste drejtorë të akuzuar që kanë qenë me të dënuar, që pas akuzave nga selia e Partisë Demokratike, disa janë larguar, disa janë devijuar, disa janë hetim, pra këta janë raste konkrete. Që lidh një parti që sapo ka ardhur në pushtet për të luftuar krimin dhe korrupsionin, të marrë ndërkohë që ka burime njerëzore të shumta që janë të pastër, janë profesionistë nga bota akademike, biznes të politikës, që nuk kanë probleme me ligjin, që nuk kanë probleme me drejtësinë, që mund të jenë vërtet të ata që edhe elektorati kërkon të shohë në postë drejtuese. Që lidh të parti pikërisht me këtë herë, sepse nuk funksionon sistemi i drejtësisë online, nuk munden të mësojnë që X person është i dënuar në Itali, në Gjermani, në Shqipëri, se ka pas raste edhe këtu. Pra nuk është çështje mungesë informacioni. Unë e shoh më shumë si çështje borxhesh. Të palara mes politikës dhe krimit dhe parasa hedhur, është para investuar. Investim pa kthyer dhe do kthehet. Tjetri kërkon paratë në zor, të marrin peng kriminalët kurse paratë marrin peng. Shikoj. Dhe kjo është kapja penge politikës, si, ku paraja është pak thyer. Unë jam dakord, logjikisht kam drejt, po te pjesa dush të është pak specifike, është pak specifike sepse PD-ja jap dakord që përveç pjesës së politikës së përgjithshme, akuzave të përgjithshme, në Durrës nuk kam parë pjesë konkrete, mbaj mend vetëm një rast që zoti Stafa me të drejtë doli dhe bërë një konferencë shtypi në lidhje me ndarjen e një parkingu para se të merrë një vendim, një element i cili në fakt ka bërë efekt në publik, sepse ishte një rast pavarësisht nga përmasat, ishte një rast flagrant. Por kanë munguar akuza serioze deri tani, po flas akuza serioze ndaj atyre gjërave që mund të kenë ndodhur në këtë qytet. Pjesën e opozitës më mirë e ka bërë media se sa e kanë bërë Selia Blu, nuk flas vetëm për këtë periudhën e fundit, se ka një reagim periudhën e fundit, por në përgjithësi. Pra, këtu është problemi i madh, nuk është folur me terma konkrete, nuk është folur që Naimi apo Llambi janë pjesë konkrete të kësaj skeme kriminale, janë pjesë konkrete të këtyre abuzimeve, janë këtë, nuk ka pasur denoncime konkrete në prokurori, nuk ka pasur një opozit në kuptimin e plot fjalës. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse ka të bëjë edhe me besimin e publikut ndaj një force politike. Ka diçka që mos ta lëmë jashtë vëmendjes. Jo, drejt. Por akuza konkrete ka pasur. Unë kam vënë re gjatë tyre muaj, për shembull, në Durrës, si në asnjë qytet tjetër, do thoja, sikur nuk ka, megjithëse kaloi këtë rrugë të Shqipërisë, nuk ka kaluar as ashoja, as keshi, as i nuku.
Shumë interesante kjo. Më duket që fuqia politike e kryebashkiakut është aq e madhe sa që i kanë ndryshuar rrugët e këtyre institucioneve për të ardhur për çështje të cilët kanë pas akuzë publike apo për mbledhur ato borxhet energjisë siç mbledhin gjithë Shqipërisë, që çereku i shqiptarë kanë shit lopët e viçet për të larë borxhet energjisë, ndërkohë që njëri tjetrët kompanitë ja falin borxhet. Atëherë ka pasur akuza konkrete për pallate, ju i keni denoncuar, si thurs, gazetarët durrës kanë qenë me të vërtetë thotë Llambri që kanë bërë opozit shumë më cilësore. Dhe kanë bërë për media, por nuk e ka bërë gazetarët. Kanë bërë gazetarët, po unë po flas për pjesën politike që shumë rëndësishme. Kemi mbi 6 muaj që denoncohen pallate që janë po larg qof po të bish nga balkoni, po inshallah shkati 2 dhe jo më lart, rrozoshe bien ditë. Këtë leje e ka dhënë një njerëj, e ka firmosur një këshill, ka firmosur një KRT, ka firmosur një KRT. Pastaj problemi. Kjo mund tjetër të marrë, kjo mund shkojë edhe më tutje se mund shkojë në mbase të institutet e monumenteve tek gjithë. Pra duhet shkojmë, siç kërkojmë për një pronë origjinën e pronës, duhet të kërkojmë për penale, do të shkojmë tek origjina. Kush ka firmosur, kush ka nënshkruar, le të përgjigjet. Ke hapur një temë shumë interesante. Unë jo pa qëllim e thash. Edhe ato çështje që janë hapur nga media, janë hapur nga gazetarët, opozita ka qenë në nivele amatore pasi në këtë qytet. Ne nuk po flas vetëm këto vitet e fundit, po flas në dekadën e vitet e fundit. Ka ndodhur, domethënë veprime kriminale. Ne jetojmë këtë qytet dhe shikojmë se si po na humbasin vlerat arkeologjike, se si pallatet dhe betoni po uzurpojnë sheshet tona, se si qyteti jon po gradualisht po humbet identitetin. Më thoni një dosje konkrete që ka shkuar aty në prokurori. Më thoni një rast, një përgjegjësi konkrete, më thoni një emër një personi me pushtet i cili është vënë para kësaj përgjegjësie, sepse këto gjëra nuk janë bërë. Jo, janë ekspert. Jo, ekspert jashtë institucioneve. Jo, se një pjesë e vendimeve janë marrë jo vetëm me firmat e pushteteve vendore këtu, por janë marrë edhe të qeverive qendrore, edhe kur ka qenë djatha. Pra, ka pasur origjinës së dokumentit. Ka pasur një bashkëpunim i cili pasojë të cilit i ka përfshirë edhe Arturin në këtë debat. Artur, e nisëm me forcat politike dhe me procesin i cili ndodh brenda forcave politike për të ardhur tek kandidati dhe dashje pa dashje ne pastaj vim tek qyteti, vim tek Durrësi, tek Tirana, tek problematika, tek shkelet që ndodhin, tek personi që rikthehet prap kandidat pavarësisht shkeleve që tek një forcë politike e cila nuk e gjen kurrë kandidatin e duhur për të fituar siç është rasti i Partisë Demokratike në Durrës. Pse ndodhin gjitha këto? Si e shihni këtë qerthull? Tash faktikisht kjo është fakt. Është fakt. Zgjedhje që arsyet mund të jenë ndryshme, po që është fakt dhe nuk e kap pushtetin vendor. Dhe s'mund i vesh gjithmonë fajin kundërshtarit. Rezultatet kanë ardhur duke u thelluar. Nuk mund të thosh abuzime sepse ka qenë qeveria qendrore. Në pushtet ka qenë Partia Demokratike, pra nuk mund të thush që ka pas abuzime, pra ky preshtohet, paktën për dy zgjedhjet e fundit e nuk mund të pretendohet. Tashi, pse kanë ardhë, pse ti ke hallën ke PD-ja, pse nuk e gje PD-ja njeriun? Sepse gjithmonë zgjedhjet vendore vinë mas zgjedhjeve politike, mas një konsumimi politik që ka kjo forcë, që kanë forcat politike dhe duket Partia Demokratike ndahet keq nga pushtetet qendrore. Gjithmonë ka një konsum më të madh, ka më shumë grupime, ka më shumë sharnaj, dhe është pikërisht kjo sharnaj që nuk prodhon figura, sepse nuk gjen kohezion, nuk gjen unitet. Pra, ka grupime që nuk kanë qenë asnjëherë dakord me kandidaturat e dhëna, si në rastin e Avni Hoxhës, si në rastin e Armand Elitit, si në rastin e Ferdinand Xheferrit, ka pas paknajsi të mëdha nga grupime të caktuara të fuqishme brenda Partisë Demokratike. Kjo është shumë e kollajshme, nuk është në gjë që ne po i bëjmë zbulim. Ka qenë kjo, dhe çka ka prodhu kjo? Ka prodhu abstenim, mos vajtin kutinë në votimet, ka prodhu një fushatë anemike, ka prodhu shtabe të dobta elektorale, dhe unë maj mend zgjedhjet e fundit, ku ka pas 11 gazetarë, ka pas Partia Demokratike në shtabin e vetë, dhe produkti aty në ka qenë një hiqë. Pra, reklama, marketingu që bë Ferdinand Xhaferët ka qenë shumë i dobë, ndërkohë ndryshe që ndronte puna tek pjesa e Dakos,
që kishte një shtab shumë modest, që kishte gazetar shumë pak për të mos thonë as pak ata shumë, siç ishin ke Ferdinand Xhaferri, dhe produkti I marketingut që u bë figurës Vanjushit ishte shumë e fuqishëm se sa ajo. Po vështirë. Se si pushtetit të mediaturit, ne jemi koleg prej. Ishte akses për Basin 2011, ishte Partia Demokratike në pushtet. Aksesi pushtetit të mediat, nuk pushtet nuk është vetëm qeverisja qendrore siç edhe edhe ju vetë thatë. E mirë, atje pushtet, dakor. Si nuk është thjesht një bashki. Mirë, pra këtë po themi, pra ç'a nuk funksionon, ç'a nuk ka funksionuar. Dy të më rëndësishëm në Shqipëri, edhe arsye strategjike, ekonomike, të gjitha edhe pesha që ka. Nuk e kishim ne imi besë se ma kupton atë. Ku e kam unë? E kam fjalën që gjetjet, energjia mediatike nuk vjen vetëm nga qytetet. Vjen edhe nga qendra. Po nga qendra më ardhin durrës. Nga qendra. Pra po them pra 11 gazetar nuk I ka durrës tash I bashk. Dhe 11 gazetar të qendrës. Edhe kur përfshihet të durrës do ata shuhen pranë. Po këta tret, po duhet për më të mirë detaj. Edhe kur po do ishte në pushtet. Edhe tani që është në opozitë, media në majorancë ka anuar nga e majta. Po ishit majoranca ishte jo, media thashë ka anuar nga majoranca nga e majta. Unë po them të kundërt pra. Për kulja e medias ka qenë majtas. Po them të kundërt pra, ka ndodhur kundërta këtu. Nuk ka ndodhur kështu pra, tash. Nuk ka ndodhur kështu ke ishte një element ky që ka po. Unë kam pikëqyrë monitorimet e medias në këto zgjedhje dhe besoj e kam arkivin. Nuk e kam shifra që Basir, po flet për 2013-ën ti. 2011-ën, 2011-ën pra po flas. Po s'është ashtu pra. 2011-ën. Ka ndodhur ndryshe këtu. Po them, sepse Naimi vetë ka qenë e shtabit, dhe kanë qenë 11 gazetar, përfshi 7 nga Tirana, 6 nga Durrësi, redaktor, kërredaktor, lokal dhe qendror, të ardhur aty, dhe produkti atyne ishte një hiç, para prodhur një kandidat anemik. Shtabin e drejton në... Drejton kandidatë. Pjesa e PR-it ka qenë me të vërtetë ka qenë skandaloze. Pjesa e PR-it sepse është shumë e rëndësishme. Kjo ishte unë po thash një nga shkaqet. Pra fillim e fillova. Pra këtu ka shkurt më bëhet se e humbëm atë fillin, ka mungu gjetje kandidati të duhur për sa I përket kësaj force politike. Ndryshe ka ndodhur, po marrim zgjedhjet e fundit me Partinë Socialiste që erdhi nga një humbje shkatarruese në Durrës në 2005 me 10.500 vota diferenca, pra kandidatët kishin ka 3-4.000 vota më shumë të qytetit dhe këto ky endek u xerru në 2007. Na im gjithë çështë. Pra me ta mbaroj mendimin, erdhi Partia Socialiste gjeti individin e duhur, Vanjushin. Vanjushi kishte, flasin për vendore, në? E drejt. Kishte 12.500 vota ka pas partia socialiste në Durrës, kur ka ardhë Vanjush Dako dhe ka kandiduar për partia në Durrës. A tu le një pyetje për të ja ta marrë, më le ta marrë mendime dhe pasaj flisë. Pjesë mendime dhe? Unë nuk ndërhyj farë, unë nuk... E ka fillu me 12.500 vota dhe ka shku ke 20.000 vota rritje në votimet e 2011 që bënë. Pra ka një rritje. Pra, kjo është Kjo është pastaj edhe për merit performancës, të investimeve që ka bërë, ka ditë preki telat e komunitetit, ka ditë preki gjëra që duan, po flasë deri për 2000, po flasë ke ato që ka ndodhur. Pastaj analizën për 2013 ta bëjmë, 2015 ta bëjmë. Ka dhe një se nuk... Si e mori, pra ju po thoni, gjeti njëri në duhur, kë njëri I duhur, në optikën tuaj që këne gjeni përdiqëm dhe I përorshëm në ngjarje dhe në zhvillimin e këti qyteti. Si e mori dhe si mbrin dhe misë një qërëshor Durrësi, me zëtën Dako, pra. Durrësi I Dakos nga 2007 e dhe në sot, është më I mirë, ka një është më problematik, apo ka problemet të si dhe tashme e të pari kuperushme. Hajtë analizojmë. Ka dhe qka, Durrësi, hajtë analizojmë. Po të respektojmë njëri tjetën ke fjalla. Jo, Durrësi, du të mbaroj mendimin me fjalla. Durrësi I Vanjush Dakos, po e quajmë kështu. Me idene është emërtesa politike. Drejt pra, emërtesa politike. Ka një gjë, kur ne votojmë për zgjedhjet vendore, votojmë për kandidatin, votojmë për forcat politike. Dhe votat që merr kandidati në Durrës të paktën, nuk kanë përku asnjëherë me votat që ka marrë forca politike.
dhe votat që ka marrë, le të themi, kandidati i Partisë Demokratike kanë qenë ku e ku më pak se sa votat që ka marrë. Në përbërje e Këshillit Bashkiak, për shkak të Partisë Demokratike si forcë, dhe këtu ka një diçka që nuk shkon. Por kam përshtypjen që ne do ta bëjmë me fjalë burrash në bisedat të ardhshme. Kam përputhje mes kandidatit dhe partisë. Ne do ta bëjmë me fjalë burrash në bisedat tona të ardhshme, ti marrim forcat politike një nga një dhe ti trajtojmë. Ta ka dhënë një element këtu. Unë kam thënë një bisedë tjetër. Vanjush Dako është një lojtar shumë i fortë, sepse ka eksperiencë, ka mbështetje, është i fuqishëm ekonomikisht, ka shumë faktor, por ka dhe një konsum të jashtëzakonshëm në dy mandate, është natyrshme. Problemi është këtu, që sa PD-ja, ose koalicionit djathë, do gjejë një figurë përfaqësuese, i cili, jo vetëm që të ketë integritet, jo vetëm që tjetë i besushëm përse durës e qytet që ditë vlerësojë, nuk është qytet që ta jep atë përgjigje si ta durës, jo vetëm tjetë i besushëm, tjetë figurë, po tjetë dhe njeri i cili të kryoj të njerëzit një mashtërie, një mashtërie dhe t'i bashkoj këto rryma që u përmendë këtu më parë, cilat për e gryen për dënë, qofë se këj njeri do gjetë nga një figure cila i përshin këtë që për mua është pak e vështirë, uroj që ta gjenë, atëre mendoj që Zoti Dako është i konsumuar politikisht. Ta te kalem... Kalem Durësit, por kënë nuk është problem vetëm i qytetit të Durësit. Problemet e brëndshme politike të gjitha partive, të PS-s, të PD-s, edhe të LSI-s, pra një parti ka 20 deputetë sotë. Dhe kemi parë Zotin Blushi që ka disa muaj, vazhdo. Ka disa muaj që bërë një loj opozitarizmi të brëndshëm. Opozitarizmi të brëndshëm. Partisë Socialiste me tendencë të qartë, një minici për së letë themi, që kërkon një loj dialogu tjetër, aj nuk e ka me partinë, e ka në mardhane direkte me kryetarën, me vlerësimi që i bëtë aksionit ti politikë dhe kontributit ti politikë. Por kjo, nuk është vetëm Zotin Blushi, kemi Zotin Doshi. Pra, që do të thotë, besoj se vëmëndja Zotit Blushi do tjetë Korça, vëmëndja Zotit Blushi mund tjetë Elbasani, mund tjetë Korça, kur angazhimet e ti politike në zgjedhje kanë qenë pikisht në këto adresa, në këto qytete. Zotit Doshi, pra, ka prej 2-3 ditësh, i është rikthyer akuzave brenda kampit të maqëranës për ministra si pas ti që vjedhin, dhe për drejtues të aktimesh që janë sekser, pra është akuz e deputetit Partisë Socialiste, një për deputetve më rebel, le themi e kokfort, edhe aj i shumë akuzuar nga opozita për ngjarje të tjerat. Pra, kemi vatra në pothuajse në shumë qarqe. Kjo luftë e brëndshme në PS, besoj se kërkon një marrëveshje të brëndshme të re. Ka qenë rasti i para disa muajsh, kur Zoti Doshi, Zoti Ndreu, Zoti Marku, pra ishin 5 deputetë të cilët bojkotua një seancë parlamentare dhe nuk mund të votohi, nuk mund të kaloshin ligje të rëndësishme pa praninë e tyre. Pra, është dashur një lloj tërheqje mbase e kreut të majorancës dhe atit parlamentit. Ka qenë një marrëveshje që flet diku që duhet të rikapitalizohet, duhet të rivlerësohet. Dhe unë besoj që edhe rishfaqja e Zotit Doshi me akuza ndaj ministrave dhe ndaj drejtuesve të administratës është pikërisht një kujtesë se nëse nuk merremi në konsideratë, nëse nuk na marrin parasysh ne, atë do reagojmë në forma të tjera. Mund të ketë Cipras në disa qytete, mund të ketë në Durrës, mund të ketë në Shkodër, mund të ketë në Vlorë. Pra, kjo ndodh e në Partinë Demokratike ku përplasja dhe seleksionimi i emrave dhe kandidatëve shumë i fortë, sepse duhet vjet tek e fundit tek një emër unifikues për subjektet dhe koalicionet që mos ketë edhe rrjedhje, edhe ndarje e votave, sepse çështë një kryebashkiakët e arshëm kanë edhe peshë politike për se peshë së një pushtetit vendor. Pra ndaj edhe për zgjedhjet e tyre do të jetë cilësore. Shumë mirë mund të jenë deputet që lënë mandatat dhe shkojnë të menaxhojnë një bashki dhe të jenë drejtues bashkisë. Ta vazhdoj ndoshta pikërisht këtë gjë, por ndoshta me një drejtim paksa tjetër. Ne kemi pas një deklaratë ish kryeministit Berisha para pak ditësh, ku le të themi i bashkangjiste fenomenin Syriza, i bashkangjiste Blushit. Me iden e shfaqjes së një njeriu të ri, apo të një alternative të re, e cila rezulton fituese. Sepse, pak a shumë, kjo është Syriza në Greqi, e cila mundi bloqet tradicionale politike. E drejt, e kam lezuar, shkurtimisht, është një diversion. Jo, nuk e kam tek Berisha, tek Gjerata, por e kam tek fenomeni.
në këtë fushat para zgjedhore që të vimë të kandidatët, forcat politike, a mund të kemi në një fenomen të tillë që mund të na dalin kandidat që pra, asë në shkon në men? Blushi po shfrytëzon momentin ardhë, sepse elektorati ka një stresim apo lodhje nga partitë më dha politike, qoftë të majta, qoftë të djatha. Gjendja ekonomike është aktori dhe faktori kryesor që ndikon në mos përmirësim prej disa vitesh, dhe kjo krijon një terren të përshtatshëm që një përpjekje apo një qasje ndryshe. Pra, nëse këto të pakënaqurit të majtë nuk e shohin më Ramën si shpëtimtarin e para 2013-s, thavutues, nëse ka një burim të ri brenda kësaj force, që shef ka një këtë vështirë ndryshe, dhe është më afër tyre, pavarësisht se ky një mbashkëtim i ri elektoral, siç e shohun, atëherë këtu është një përpjekje e re brenda së majtës për të mos lejuar një rrjedhje votash nga ky konsum dyvjeçar, që këto vota pastaj të ndikojnë në rezultat dhe të ketë surpriza jo vetëm në Elbasan, jo vetëm në Tiranë, apo në Vlorë, ku shprehjes nuk keni parë gjë akoma të zotit të Ramaj është përgjigjur një lloj zotigjike, s'keni parë gjë akoma, mund të jetë një aksion politik që të ndikojë në Vlorë, ndikojë në Elbasan, ndikojë në Korçë. Dhe këto vatra politike të lënë jashtë vëmendjes, por inferiore në zhvillime dyveçare, unë besoj se do të prodhojnë ngjarje të reja në këto 3 muaj. Artur, mund të kemi në fenomen të tilla, pra mund të kemi, le të themi, njerëz që nuk i kemi dëgjuar ndonjëherë dhe na zërat kundra në formacionet politike të mëdha kanë qenë prezente, nuk është se s'kanë qenë. Është drejt. Edhe artikulimi atyre herë ka qenë i fortë, herë ka qenë i butë. Ne kishim që nga 2013 deri tashti që kemi dëgjuar pak opozit brenda opozitës. Dhe që unë mendoj që këto zëra bën mirë. Por nuk mendoj që këto janë zëra që po përgatisin agimin e një force politike të re si Syriza, Greqia etj., sepse e para punës hier nuk është e njëjti territor, siç është hallet e Greqisë. Do të jo forcë të re politike, po prurje të re nga këto forca nga brenda. Nuk mendoj sepse bën blushën unë kam parë edhe para disa vitesh tek lëvizja e mendimit ndryshe me 5 deputetë që nuk u bë veprim ndryshe asnjëherë. Që artikulohet një dhe ato që thotë thot mirë, ka të drejtë. Për te faktin po. Por deri këtu shkon. Pra, është një tërheqje vëmendje e qeverisë që bëjë mirë këtë gjë se si bën mirë. Edhe Tom Doshi. Nuk është se ka qenë gjithmonë i heshtur dhe kanë qenë gjithmonë kanë ngritur zërin për probleme të caktuara dhe tash i bën ngren zërin. Edhe para disa muajsh e ngriti zërin për problemet e ministrisë brendshme etj. Pra, kjo është një luf, është një debat brenda forcës politike që për momentin nuk është shqetësuese për këtë forcë politike. Rasti i Zotit Doshi është më ndryshe. Është ka tjetër peshë. Jo ka ndryshe sepse ka thënë konkretisht ka emra. Pikërisht po. Të cilët më thonë që janë paguar dhe ka korrupsion të pasur. Edhe në kohën e Berishës ka pas zëra që dilin brenda partisë. Jam dakord, por nuk është se si ka, por nuk pati të tilla lëvizje që tronditën klasën politike shqiptare. Politikisht. Në presion ndaj kryetarëve. Politikisht dhe moralisht, politikisht dhe moralisht, këto elemente janë shumë pozitive. Domethënë, t'i japin idenë një fryme, një ere të re që por problemi është që në këtë shtrat politik që është Shqipëria janë akoma utopike. Do të jenë të ardhme mund të bëhen faktor. Janë të nevojshme sepse japin oksigjen, oksigjen si në pikpamjen politike, ashtu në pikpamjen morale, dhe në pikpamjen e imazhit, sepse po themi rasti i Zotit Blushi është një personalitet, jo vetëm në fushën e letërsisë, por dhe një njeri me integritet moral, që pavarësisht se nga se si reflektohet qëndrimi ndaj tij brenda PS-s, përsëri në sytë e publikut qëndron një personazh i rëndësishëm. Por çështja është që janë akoma elemente nuk kanë fuqinë dur. Sot është fuqia e numrave, fuqia e të fortëve të politikës dhe uroj që mos jetë këtu i njëjti mentaliteti, i njëjti mekanizëm në zgjedhjen e figurave përfaqësuese. Për shembull, tek e majtë Durrës pak a shumë është kristalizuar që do të jetë Zoti Dako, pasi është fitues, është fitues në dy zgjedhje, ka kredibilitetin e duhur brenda të majtës, por duhet thënë se tek e djatha gjithë problemi është tek gjetja e atij personi i cili i bashkon rrymat brenda PD-s. Ne aty ke se nuk e marrum këtë problemin e kësaj të forcës së re etj. E para këto forcat lëvizse, siç se nuk është Syriza e para, ishin 5 hyje të Bebe Grillës Itali. Jo, domosdoshmërisht. Pastaj erdhi, jo, shikoj, do ta them se për 2 minuta dhe mbytyte, sepse është një temë që nuk i shkon Shqipërisë për momentin, sepse nuk ka
nuk ka embrion, nuk ka habitat për momentin. Dhe e dyta, edhe vetë Syriza degradohej si forcë politike. Nuk e di ai në gjuhë, ai në gjuhë patjetër, hynin hullin e politikës madhe. Kërkon falje muajin e dytë. Hynin hullin e politikës evropiane, sepse është i borxhi jashtëzakonshëm për dolar dhe nuk të falë deri borxhet. Pavarësisht se i ky deputeti 90 vjeçar i Syrizës që është edhe heroi i rezistencës kundër nazizmit, është në 92-93 vjeç, kërkoi falje Manolit Blezit, kërkoi falje po elektoratit që mbështeti këtë forcë politike, duke menduar se kjo do bëj atë që kanë bërë partitë. Krijuam këtë iluzion, drejt. Pikërisht para që këto partitë komuniste që mas luftës së dytë botërore që morën pushtetin në Europën lindore dhe që nuk njohën as borxhet e mbretë e paraardhësve tyre, siç ishte për shembull rasti shqiptar që nuk njohën mbretin, nuk njohën borxhet që kishte mbreti, nuk njohën koncesionin që kishte dhënë mbreti, para i xerruan dhe mendimi grekëve, i atyre grekëve që kanë hallë, kanë probleme, kanë jetesën në pikpyetje, ishte se ky do bëj pikërisht këtë gjë. Dhe prandaj këtu mbështet fuqimisht. Pra, program, ata menduan që këtu do bëj një revolucion komunist në kuptimin e vërtetë të fjalës, por që është e pamundur ta aplikosh, sepse të nesërmen njerëz do shkojnë rrallë për të blerë bukë. Ku do ta gjej ky kjo qeveri ushqimin për këtë popull? Do t'i drejtohet Evropës, do t'i drejtohet shteteve të fuqishme. Pra që këto Syriza për mua ka rasi si fenomen. Ishte një ide e bukur, por që drejt. Dhe kur në Marokë me që Problemi madh se tash ty më çik të dorë se ti kapin ca gjëra që qytetarët edhe të na shikojnë konkretisht. Problemi i madh në menaxhimin e këtij qyteti është që ky qytet ka interesa të mëdha ekonomike. Dhe në momentin që ka interesa të mëdha ekonomike, kur interesat mes majtës dhe djathës bashkohen, atëre koston e pson qyteti. Dhe mendoj për Syrizën e Vendores dhe mendoj se Durrësi këtë problem ka pasur. Prandaj është shumë e rëndësishme që opozita të jetë e fortë, të ketë figurë të fortë, pasi ndryshe edhe ajo figurë do hyjë në rutinën e përditshme dhe do gjen ato kompromise në këshillet bashkiake janë gjetë në Durrës. Të gjithë firmat që janë bën për vendimet caktuar në qytet kanë votat, janë firmat majtë, pavarësisht se çfarë thon tani, janë aty të dokumentuara dhe ky është problemi i madh që duhet të ketë një opozit me integritet, një opozit e cila të mbrojë interesat e qytetarëve, pasi vetëm kështu mund të mbrojnë interesat e qytetit. Një diçka të shpejtë sepse ne pak a shumë e prekëm, po unë gjithsesi dua t'ju marr një mendim. Kemi zhvillime nga krahu i, le të themi, zhvillime që burojnë nga mazhoranca ose që burojnë nga qeverisja. Kryetari i bashkisë së Vlorës, zoti Gjika, pa ditet, është në gjykatë. Bime pa ditet. Pa ditet. Ndërkohë, mund të mos jetë e njëjtë situata, por kryetari i bashkisë së Progradecit ofron ndërheqjen. Për të mos u paditur. Tani, unë duhet ju pys, këta kryebashkiak që pa ditën, dhe ky kryebashkiak i cili dorhiqet, çfarë ndodhë? Pse e kemi këtë situatë? Ndoshta ky Progradecit mund të jetë dorëhequr sepse me sa di unë ai progradec emëruar në ministrinë e interesante. Interesant do ishte sikur të ishte pa ditë ky që jep dorëheqjen, ai do ishte lajm. Sepse kjo të lën një shije tjetër. Jo, unë di këtë që ky ka pasur një problem. Kjo është ndonjë informacion i marr rrugë operative. Mund të jetë dorëhequr që të kalojë në një forcë tjetër politike ndoshta. Jo, jo, ka pasur një leje. Ka pasur një leje, thonë që ka pasur një dhënë leje për ndërtimin e një piste brenda liçenit 150 metra, por që është prapsu dhe që është kap shkelje. Është rreth liçeni apo kryebashkiaku? Është rreth liçeni. Edhe po kjo ishte, nuk e kam këtë dokumentuar sepse jemi çik larg gjeografikisht. Por dikte tjetërin që është ofru një detyrë drejtor në drejtorisë e Ministrisë së... Jo, pushtetit vendor për problemin e ndarës teritoriale. Me fjalë për harmonizimin e... Në Ministrisë Zotit Quqi. Po t'i kthejmë i kësaj që thuti, qëfar po njëtë me këto? Qëfar po njëtë me këto? Do më thëmë ti, aludimi është që këto janë të organizume nga qendra, pra nga krejtër dhe majorantës. Ka majorantës e një loj strategjie, pëse i bëjnë to? Apo këto janë thjeshtë, sepse shteti së drejtës po vepronë, sepse këto ka shkelë. Por është një moment i qikë parazjedhore që e kompromentoni. Qikë zoshme për të besu në shteti u këtu të vepronë. Mund të ishim bërë ma për para. Unë mendoj që të gjitha bashkën këto. Sepse, në qëfëse, për shumë ti nuk e shke ligjin,
nuk ka pse hapet një proces. Sepse do rrihet, sepse do largohesh. Pikërisht pra, pra ka. Kështu që morali ta don që të mendosh që ka edhe një pressing, me fjalë që të hapet rruga, të hapet krau për të vendosur figura të reja, emra të rinj, për të bërë këtë që po themi deri tash, pra që këto figurat e familiarizuar tashmë me qytetet, por që nuk kanë çafrojnë më me fjalë, sepse vetvetiu një periudhë karriere gjatë bëhet diçik e papranueshme edhe vetë kështu si prezencë. Ndoshta mund të punon edhe shumë mirë, prapë politika ka nevojë për të ndryshuar ujin, sepse uji kur rrim me vën. Dhe mendoj që të gjitha bashkë këto dhe që përmendëm ne shoh pozitive këtë. Po pse? Çfarë ka ndodhur? Ajo çfarë ka ndodhur bregdetit shqiptar, duke përfshirë edhe breg liçenin, unë them që janë trembur detit dhe liçeni bashkë, por njerëzit s'kanë lëvizur. Kjo është katastrofike. Edhe unë kam info të cilat sigurisht nuk i kam zyrtare, sepse jemi gazetar, por nga pse që zoti Shkëmbi, pra kryebashkiaku për kadecit, është emëruar një herë në punë, pastaj është dorëhequr. Këtë shoh si një lloj presioni nga krevi Partisë Socialiste ndaj atyre të lëkundërve që mund të bëjë lojë të dyfishme në zgjedhjen e 20 qershorit. Zoti Bime, zoti Gjika, zoti Sedini, unë shoh jashtë hartës politike të interesave të kryetarit Partisë Socialiste aktualisht. Pra, këto janë, le të themi, ato kokat e turkut të kësaj date zgjedhore për të zëvendësuar nga të përzgjedhur të tjerë që do të jenë së shpejti në treg. Por të largosh ata të cilët e akuzuar dhe të largosh vetëm për të kapërcyer këtë qeshorin e nxehtë politik, do se ke akuzuar për korrupsion. Siç rasti zoti Gjika apo zoti Bima apo zoti Rive të tjerë, edhe zoti Krosit në Dibër. Po. Pati po, ushtu sot, po. Këto akuza, statistikat e rrithon edhe nga ndërkombëtarët, nga partnerët tanë, të gjithë kallëzimet që shkojnë në prokurori dhe pastaj përfundojnë në gjykatë, ka vendime mbase rrugës zyrtar të nivelit të lartë të dënuar nga vitin 91 deri më sot janë vetëm në parlament që flitet sy. Panditi i krimi, certifikat pas sertifikat të gjithë kanë dorë pafund akuzë. Mushi për Romana akuzash për gjithë. Asnjë nuk është dorë dënuar, atëherë ka një marrëdhënie jo serioze me akuzën, e bëjnë thjesht për të na gënjur ne që herë 4 vjet dhe 2 vjet shkojmë votojmë të njëjtët njerëz, pavarësisht se para 6 muajsh të banditë dhe pas gjetur shëjtor. Pra, dorëheqje zoti shkëm. E kryebashkiat për Radecit, megjithatë ka pas probleme dhe akuza konkrete për ndërtime me problematik në lejedhënie. Dhe ka qenë akuza jo pak serioze, Atëherë, kjo është në ashtu si shohun së paku, një presion që vjen nga qendra ndaj pretendentëve të mundshëm për të prishur punë të majtë, sepse është edhe kjo ndarja e tortës mes PS-s dhe LSI-s që e karikon disi më ndryshe situatën. Pra, mund të ketë pretendime LSI-a në Bukurecë, apo në Lezhë, në Elbasan dhe në qarqe të tjera ku aktualet duan të rikandidojnë, apo mund të jenë të pavarur të mundshëm sepse siç tha Llambi, ata janë edhe ekonomikisht të fortë. Nëse duhet të nxjerrësh nga gara, secili prej tyre mund të marrë 2-3 vota dhe prish ekuilibrat politik të forcave, duke prodhuar ndoshta një pavarur mund të mos fitojë në këto bashkitë të mëdha. Por ekuilibrin dhe raportet elektorale i prish në favor se mund të bëjnë diversione dhe partitë të ndryshme, paguajnë një të pavarur apo si mbështet, se paguajnë, këta s'paguajnë asnjëherë, nuk e prekin paran me dorë. Pra, mbështesin një individ caktuar për të prishur këtë raport, për të ndryshuar këtë grafik elektoral që këto që kanë nga 3-4 mandate, pra që kanë bërë këto çoka ndere pa fund, që kanë edhe miqësitë politike, janë aktorë me peshë. Këto mund të prishin. Atëherë, kërcënimi me kryefjalën aktuale Burg është një lloj elementi frenimi. Tani zotrin nderuar don është rradha e të tjerëve dhe jo juaj. Ose nëse do të shikojmë me një këndvështrim pak më utopik, më pozitiv. Qose më dashamirë, qose nisëshim te ideja sa që thaturi që zoti Rama ditë bëj sondazhe. Ndoshta zoti Rama ka kuptuar që këto njerëz me 3 mandate dhe me këtë lloj problemesh mund mos fitojnë më. Mund të jenë konsumuar dhe ai do të fusi aktor të tjerë. Pastaj nëse këto aktorë i shikon si aktor që do ti menaxhoj vetë, është çështje tjetër, por nëse do e shikojmë këtë prizëm, e shikoj si një lëvizje ku ai do të largojë të konsumuarit, qoftë edhe për një qëllim thjesht pragmatist. Është kjo edhe jo të bindurit. Është kjo një shenjë që po, mund edhe kjo. Sepse ne kemi për shembull disa drejtorë në administratë, të cilët nuk kanë pasur një profil dhe përvojë të lartë në profesionet e tyre, ama edhe anonim,
por që kanë marrë besimin e kryeministrit, megjithëse edhe rendimenti dhe produkti i tyre këto 2 vjet nuk ka justifikuar ata për cilat ata shkuan ato vende. Është kjo, është kjo një shenjë që majoranca. Nëse s'u bindesh nuk je aty ku duhet. Është kjo një shenjë që majoranca do të përdor pushtetin për të ndikuar. Ajo vërtet. Naim, ajo është ajo, unë kam një mendim ndryshe, që kjo epokë ose periudhë, pa e qëmë se epokë është i fjallë e madhe, është periudha Rama ke e Majta, ke partijet socialiste, që është ma e madhja e koalicionit që ka pushtetet sot. Dhe natyrisht nuk është si më katë që kjo do vendose ekipet e veta, sepse do implementoj programet e veta. Dhe mendojnë që me të tilë njerës mund të deri këtu nuk ka si gjithë keje. Kjo është politikisht korrekt. Kjo është një normë që vendodhë në gjithë vëndet e botës me fjallë demokratike. Dhe këtu unë jam shumë dakord me Zotin Rama që ka. Por, ka dhe një problem të madhë edhe Rama, sepse ka njësë një numër reformash, po t'i quajmë reforma, radikale, të fuqishme, si që është ajo e Keshit, si që është ajo e Inukut, si që është ajo e Mjekësis, etjere, masa, si dush quajë, nuk prishemi për termë, por që janë gjerë që për implementohen fuqishëm, që janë hedhë fuqishëm në popullin shqiptarë, në gjithë vëndin. Vota e 21 qeshore do reflektoj edhe humorin e popullin shqiptarë për kundrejt ka shikë tyre reformeve. Janë, apo s'janë, i shkojnë apo si shkojnë për hosh, i për typë apo si për typë, i shef apo si shef pozitive, këshu që Rama për bën kujdesin, se shtash sondajët, zgjedhje elementve, do t'i shkojnë edhe kësaj që përthejme pra gjithë këtyre masave që ka marë qeveria për të rikuperu dëmet që janë bërë në administrimin e teritorit, në përdorimin e energjitikës pra të hidrocentraleve, në mosvjeljen e parave, në dëmin që është bërë në Ujselca, që Ujselca japin ujë dhe nuk paguhet ujë që japin, pra gjitha këto. Pra, duhet të kishe edhe një vit avantash, do të ishte e mira për ata, pra zgjedhjet mos ishin në këtë vit, po të ishin një vit më mrapa, që të shifësh rezultati të tyre, por zgjedhjen kokëfor, datat janë data, kështu që Rama është i kujdeshëm, mendojon, në zgjedhjen e tyre kandidatore, sepse zgjedhjet, pavarësisht se quhen administrative, lokale, janë kthehe në Shqipëri në zgjedhje politike. Transformon automatikisht në zgjedhje politike. Tek fjalia e fundit turi ka drejtë, zgjedhja politike. Dhe pikrisht, dhe mbarova, dhe pikrisht, ai gjithë këto janë masa që po bën sepse do votohet fundi e fundit reforma e tij. Tek fjalia e fundit unë jam dakord me turin që thotë Ram, në këtë përgatitjen e show-t e medias të Rama bën për të kontrolluar situatën, por që është duke u treguar i kujdesshëm, treguar i kujdesshëm me emrin, këtu nuk jam dakord. Unë së paku, sepse nuk e ka ndërmend të dëgjojë se ç'thotë një qytet apo i tjetër, nëse personi i zgjedhur nuk është 100% i klonuar nga Zoti Rama dhe vartës, si thua, edhe në mes të natës i ti, i bindur për të dëgjuar, Zoti Rama nuk ja shënon emrin në asnjë lloj liste. Tash do të shohim. Nuk kemi parë, kemi parë. Ç'kemi parë? Kjo është amendim. Ç'kemi parë? Mirë, tash do të shkemi parë. Sepse këto, ai është njëri politik dhe sigurisht që do ndikoj. Dhe këto masat e marra për energjin dhe për inuën, për këto shembjet, ne nuk kemi mësuar akoma si shoqëri që i vetmi njëri i panegocjushëm për sa kohë është në fuqi është ligji. Sigurisht që bën nga njerëz dhe njerëz mund të ndryshojnë kur ky ligj dëmton një numër të konsiderueshëm të qytetarëve dhe të shoqërisë. Pra, të vdesësh njerëz për x ampere energji, të degdisësh për ilaçe, të vdesin njerëz edhe për ilaçe, gjëra të tjera. Këto masa janë 8000 mjek, 18000 mjek që kanë nënshkruar që kjo gjë nuk qëndron. Të çosh njëri me arsim të dyshim të marrë në provim akademik, të shkolluar brenda dhe jashtë vendit. Kjo nuk është masë, kjo është marrëveshje, kjo është pazar. Të japish 12 milion euro një ortaku që shet duhan për të kontrolluar njerëz nga shëndeti. Pra këta nuk janë masa, këta janë mirëfillt, marrëveshje ekonomike të një grupi që vetëm zvoglohet. Pse Zoti Rama do të çojë të besuarit e tij si kryebashkiak, sepse këto që janë aktualisht nuk janë më të besuarit e tij. Pra duhet që rrethi po ngushtohet, nuk po zgjerohet. Dhe në ka shqetësuese fenomen që ne kemi anashkaluar si padashi. Në vitin 2014 janë larguar nga Shqipëria 60000 shqiptar. Çdo qytet i shqiptar janë larguar mbi 2000 njerëz. Dhe këto të larguar janë njerëz me një arsimim sopaku mesatar,
me një ekonomistë të pakomesatare, me një formim profesional, por edhe me një gjuhëtue, sepse kanë marrë riskun për shkuar jashku, nuk fletë kur Shqip. Pra, janë larguar njerëz të cilët I paksojnë mundësinë shqiptare që janë brenda, nuk I shtojnë. Por njëkohësisht e shohin në vendin si të pashpresë për ndryshuar mirëqenien e tyre, të fëmijëve të tyre, se kanë provuar 25 vjet të gjithë politikën shqiptare dhe përpjekje tentativat e çdo dekade, edhe ditëve të fundit, edhe muajve të fundit, edhe viteve të fundit, atyre nuk u kanë ngjallur besim. Pra, të largohen 60.000 njerëz në 10 vite me këtë trend, largohen 400.000 shqiptarë nga Shqipëria, ne në qeverisjen e para 10 viteve do të qeverisim shkurrat dhe njerëzit. Jo, një statistikë të statit, nuk janë të mia. Nuk e kam. Jo, do të kundërshtoj. Kam individuale. Do të kundërshtoj për gjë të vogël, për hir të dëshpërisë profesionale, po ta them. Për këto që merret jeta njerëzve të tjerë, tash nuk ishte akt që si qytet edhe që nxorë gjithë ato banorët e shtëpive të ish-pronarëve mes dimrit në rrugë dhe vdiq plaga mes lulisë. Asnjë parti politike nuk I ka respektuar pronarët. Ai nxorë jashtë ai dhe ndiqën asnjë nuk punon rrugë. Jo, s'ka dhënë pronat, mos s'ka dhënë pronat e tyre. Asnjë pronat. Asnjë qeveri. Të gjithë qeverit ja kanë marrë pronat pronarëve dhe s'ka dhënë. Jo, po vazhdojmë logjikën. Juve do të jap direkt. Se po mbajnë me shenjë edhe nga regjia që po afrohemi, le të themi, te kemi te kalubile limitet pak. Unë do t'ju bëj një pyetje e cila le të shërbejë edhe si mbyllje e kësaj bisede tonë të parë për këtë periudhë, le të themi, fillestare të fushatës zgjedhore. E tha faktikisht Arturi edhe Basiri u ndezë e mbështeti. Dashje pa dashje zgjedhjet lokale, pavarësisht janë lokale dhe pavarësisht se duhet të jenë le të themi për qytetarin për ato hallet e vogla, po që faktikisht janë të mëdha për atë, kthehen në zgjedhje politike. Në këndvështrimin tuaj, këto zgjedhje si duhet të jenë dhe faktikisht si kanë për të përfunduar në këndvështrimin tuaj? Këto, a duhet të jenë zgjedhje drejtuesish vendor, zgjedhje menaxherësh vendor, zgjedhje personash që ti trajtojnë dhe të zgjidhin hallet e njerëzve? A duhet të jenë këto zgjedhje që partitë politike të caktojnë kandidat pikërisht për këtë qëllim, apo do përfundojmë tek zgjedhjet politike? Sigurisht që ashtu duan, dhe në pari bashtu është se si do jenë pastaj do shohim mrapa që ta vërtetojmë. Problemi është që këto zgjedhje, në një farë mënyrë do jenë zgjedhje e përmendën dhe kolektemi, do jenë zgjedhje të pastra politike. Dhe për mendimin tim do jenë dhe një barometër. Mua më ka bërë përshtypje deklarata e zotit Berisha, I cili ka folur për zgjedhjet parakohshme. Dhe ndoshta rezultati I këtyre zgjedhjeve mund të provokojë zhvillime të tjera në Shqipëri për disa faktorë, qoftë Basriu përmendi aty problemet që kanë lindur nga çështjet e vjeles së faturave të energjisë etj. Ajo është një çështje që mund të shikohet në dy prizme. Në prizmën e parë është vendosja e shtetit sepse ti që konsumon duhet të paguash, ti që ke ndërtuar pale sigurisht që duhet vi fadroma, janë gjëra të tjera, qartë. Ka dhe raste ku është bër. Problemi këtu ka një element shumë të shkurt. Shteti, qeveria në bazë një kushtetute që të gjithë jemi dakord. Tu të sigurojë minimumin jetik një individi të pamundur. Pra në raste të tilla përjashtuese, nuk me gjyetarë negociohet, nuk luftohet. Shiko, jam dakord me këtë element. Do përmend një rast që ta bëjmë më konkret. Bënim një kronik në zonën e Knetës dhe isha personalisht. Isha para një situate ku më shërënqethur mishi. Një kasole 4-3. Nuk po më kujtohet emri I familjes, dhe vjen keq që s'po më kujtohet. 4-3 me 4 fëmijë, qante 50 vjeçari, nuk ishte problemi I energjisë sepse ai e paguante energjinë, po pashë atje një sat madh te muri. Dhe ato fëmijë që mezi jetonin, tani këtu shtrohet pyetja që a duhet të ishte ai sat, sigurisht që duhet të ishte. Por është kjo që shteti duhet të ketë politika sociale për këtë lloj kontingjenti. Por që duhet paguar energjia, por që duhet paguar ujë, por që nuk duhet bërë më ndërtime pa leje, kjo është kategorike. Basir, si e shikon, le të themi, ardhjen, ose mënyrën se si po ngrohet kjo fushat, a do jetë fushat menaxherësh, partitë politike, a do luftojnë, do përpiqen të gjejnë njerëzit e duhur për të drejtuar bashkitë, apo do përfundojmë... Unë e dëshiroj të jetë, por e dyshoj se do të ndodhë. Sigurisht që kjo duhet të jetë një fushat për të zgjedhur menaxherët e duhur, por këto menaxherë do të ketë edhe ngarkesat politike, sepse sado që janë zgjedhje vendore, projektet politike
burojnë nga subjektet të cilët kanë projekcionet e tyre për qarqet, për zhvillimin. Dhe këtë duhet jetë një zgjedhje e atyre njerëzve, e atyre qytetarëve që duan qytetin që drejtoj. E atyre qytetarëve të parë, siç kanë martesën tashmë, që jetojnë përditë me hallet e banorëve, ju aletsojnë barrën e përditshme atyre dhe nuk shëndrohen në muajin e gjashtë në sipërmarrës në biznesmen për vete dhe për të afërmit e tyre. Nëse ata konvertohen, qofshin të majtë apo të djathtë, pas 6 muajsh, pas një viti, në biznesmen apo familjarët e tyre, atëherë adresa e tyre duhet të jetë burgu dhe jo zyra e kryetarit të bashkisë. Artur, atëherë zgjedhjet e 21 qershorit kanë disa ngarkesa. Kuptohet jo që ato janë zgjedhjet janë politike, nuk diskutohet. Pra ne nuk arrim të bëjmë zgjedhje administrative veç dhe zgjedhje politike veç. Ne zgjedhjet i kemi politike, si vendoret dhe ato parlamentare. Për këtë unë nuk kam asnjë lloj dyshimi, sepse ashtu ka qenë historia. Dhe e dyta, që është në këto zgjedhje, këto janë testi për të dyja partitë. Në rast se Partia Demokratike do të fitojë këto zgjedhje, është shumë, domthonë, ka realizuar reformimin, ka lënë pas humbjen e zgjedhjeve të 2013-s dhe bëhet gati seriozisht për zgjedhjet e vitit 2017. E kundërta, në rast se do konfirmohet koalicioni i majt, atëherë Partia Demokratike ka një rrugë gjatë, shumë gjatë për të bërë për të rikthyer në pushtet. Po nuk do të kërkoj ndjes edhe një detaj të fundit. Qëndrojnë objeksionet që thotë Turi me të vërtetë, por ne duhet të jemi monitoruarës dhe mbikëqyrës të jashtëzakonshëm në një drejtim të caktuar. Nëse hyn krimi dhe paraja sërish në këtë zgjedhje, në ato përmas të dyshuar edhe të stërfolur në zgjedhjet e mëparshme, atëherë as e majta, as e djatha nuk janë duke bërë një investim serioz për këtë vend. Unë ju falenderoj që ishit sonte në studio në televizionin Adrianet. Ishte kjo një bisedë jone e parë në funksion të fushatës ose le të themi të përgatitjeve për fushatën zgjedhore të 21 qershorit për zgjedhjet vendore. Kam përshtypjen që ne do të takohemi përsëri, do të takohemi shumë më shpesh për tematika të tjera, ndoshta edhe më konkrete, sepse se cila parti politike do të evoluojë këto ditë, do të kemi zhvillime, do t'i trajtojmë ato në ditët në vijim. Artur, të faleminderit dhe ju ftoj që t'jeni pranishëm edhe në bisedat tona të ardhshme. Basir, faleminderit dhe ftesa vlen edhe për ju. Llambi, të faleminderit dhe ftesa vlen edhe për ju. Të nderuar teleshikues, ne ishim sonte me gazetarët Artur Korriku, Basir Çollaku dhe Llambi Kallço. Trajtuam në këtë bisedë të parë, në këtë emision të parë, zgjedhje vendore 2015, trajtuam zhvillimet e deri tanishme në forcat politike, në koalicionet, në kampin e majorantës, në kampin opozitar, sa i përket, le të themi, ofertave të tyre, emrave, problematikave, çështjeve ndryshme në afrim të zgjedhjeve të 21 qershorit. Në emisionet e ardhshme ne do të kemi të ftuar të tjerë, mund të kemi të ftuar dhe kandidatët vetë që do të jenë bërë publik tashmë, kam përshtypjen, dhe ku edhe ata janë të ftuar të japin alternativat e tyre, ofertat e tyre, platformat me të cilat u ofrohen qytetarëve në bashkitë respektive, jo vetëm e Durrësit, kuptohet. Deri në emisionin e ardhshëm, unë ju uroj natën e mirë dhe miropafshim.